as a necessary feature of real-world competition. Këtë të diel, Ministria e Shtetit për Inovacionin Milena Harito do mbaj fjalimin kryesor në Universitetin e New Yorkut në Tiranë për fundjavën e inovacionit të biznesit që zhvillohet në këtë universitet. Ky event ka për qëllim trajnimin e sipërmarrësve të rinj për të filluar bizneset e tyre. Kjo do të shënojë fillimin e një nisme të rëndësishme afatgjat nga ana Universitetit të New Yorkut në Tiranë në mbështetje të sipërmarrësve vendor. Pjesëmarrësit do të trajnohen dhe do të kenë mundësinë për të diskutuar me ekspertë financiar dhe përfaqësues të qeverisë. Startup Weekend në Universitetin e New Yorkut Tiranë është pjesë e Adriatic IPA, një iniciative sponsorizuar nga Bashkimi Europian me qëllim mbështetjen e sipërmarrësve të rinj në ngritjen e bizneseve të tyre duke krijuar vende pune dhe forcimin e ekonomisë së vendit. Në kuadër të këtij eventi, zoti Elias Fucis, presidenti i Universitetit të New Yorkut Tiranë, gjatë përshëndetjes së tij deklaroi: "Që Shqipëria të lulëzoje duhet të ketë sipërmarrës të cilët kanë ide, kurajo dhe përkushtimin për të kthyer idet në biznese të suksesshme. Ne presim gjëra të mëdha nga të gjithë ju. Së bashku ne do të jemi motori i ndryshimit për ju dhe për këtë vend." Zoti Andrea Galatulas, drejtori i përgjithshëm i Universitetit të New Yorkut në Tiranë, gjatë ceremonisë së hapjes përmendi: "Dëshirojmë që ju të keni sukses dhe ne tek Universiteti i New Yorkut në Tiranë do të bëjmë gjithçka që mundemi për t'ju dhënë shansin më të mirë për sukses. Ne ndjejmë shumë përgjegjësinë sociale për këtë komunitet, e cila ofron mikpritje dhe në këmbim ne kemi një detyrë për të dhënë diçka mbrapsht, si për shembull organizimin e eventeve të tilla." Zëvendës Ministre e Arsimit dhe Sporteve, zonja Nora Malaj, e ftuar në ceremoninë e hapjes e quajti fundjavën e biznesit, një mundësi të madhe për të gjithë aplikuesit që dëshirojnë të ndajnë dhe zgjerojnë idet për biznes. Ajo uroi përzemërsisht Universitetin e New Yorkut Tiranë për këtë iniciativë të rëndësishme dhe tha se inovacioni është një produkt i domosdoshëm në mënyrë që biznesi të ketë sukses. Idet më të mira do të mbështeten nga Universiteti i New Yorkut Tiranë për një periudhë 6 mujore. Çmimi i parë do të fitojë një vlerë monetare dhe një udhëtim në Sloveni, ku do të përfaqësojë Shqipërinë në një finale rajonale të konkursit Adriatic Innovation Weekend. Eventi filloi të premte në orën 18 dhe përfundoi me dhënien e çmimeve dhe shpërblimeve dhe një fjalim nga Ministria e Shtetit për Inovacionin dhe Administratën Publike Milena Harito, të dielën në orën 17.